Dhjetra mira njerëz marshuan përsëri në qendër të Beogradit duke kërkuar largimin e menjëhershëm të presidentit serb Aleksandar Vučić. Kjo është protesta e gjashtë e të rinjve serb që kërkojnë dorëheqjen e kreut të shtetit, pasi e mbajnë atë përgjegjës për dy sulmet masive që u regjistruan në fillim të muajit maj. Mirpo ndërsa dhjetra mira njerëz dolën në rrugët e Beogradit, Vučić urdhëroi ushtrinë në gatishmëri të lartë duke zhvendosur atë në veri të Kosovës. Prestigjozja New York Times i ka kushtuar një artikull të gjatë presidentit serb dhe mënyra se si ai ka arritur të heqë vëmendjen nga çështjet e brendshme. Analistë dhe aktivistë të opozitës serbe tregojnë për gazetën prestigjioze ndihmësin kryesor të presidentit Vučić për të arritur këtë qëllim dhe sipas tyre nuk është askush tjetër veçse Albin Kurti. Referuar New York Times, vendimi i kryeministrit të Kosovës për të vendosur kryetarët e rinj shqiptar me shoqërimin e forcave speciale në ndërtesat komunale, duke shkaktuar përplasje me serbët lokal, ka ndihmuar Vučić të zhvendosë vëmendjen e Beogradit e tensionet e krijuara. Tensionet në Kosovë ndihmojnë vetëm Vučić duke ngjallur pasionet për territorin që shumica e serbëve e shohin si pjesë të vendit të tyre, kështu deklaroi Milomir Mandićit, menaxheri përgjithshëm i grupit kërkimor Demostat. Të njëjtin qëndrim ka pasur dhe Pavle Grbovici, deputeti i opozitës në Serbi, antar i lëvizjes së lirë të qytetarëve, i cili ka ndihmuar për organizimin e protestave në Beograd. Kurti vazhdimisht po e ndihmon Vučić. Askush në skenën politike serbe nuk ka bërë më shumë për pozicionin e Serbisë në Kosovë dhe për Vučić sesa Kurti, tha ai për New York Times. Përderisa diplomatë lartë amerikan e europian kanë shprehur zemërimin për atë që kanë cilësuar si provokim nga Kosova, Serbia po shijon momentet që po trajtohet si partnere rëndësishme, shkruan ndër të tjera New York Times.